Në dyqanet e produkteve ushqimore, çmimi i vezës me pakicë është rritur me 10.5% më shumë se javën e kaluar, duke reflektuar shtrenjtimin me 20% në tregun e shumicës, raporton Monitor. Syri Televizion kreu një vëzhgim në kryeqytet, ku ajo çka bie në sy është fakti se në qendër të kryeqytetit, vezët në tregjet e pakicës tregtohen me çmimin deri në 22 lekë për kokër, ndërsa në periferi tregtohet më lirë me 20 lekë për kokër. Jashtë kamerave, tregtarët e shumicës tregojnë se i druhen një tjetër rritje e të çmimit të vezës gjatë ditëve në vijim, ndërkohë që çmimi aktual është 18 deri në 20 lekë për kokër. Në këtë periudhë, për prodhuesit e vezëve shqetësim nuk është vetëm shtrenjtimi i lëndëve të para, por mungesa e tyre në treg pasi furnizimet kryesore me misër bëheshin nga Ukraina për shkak të çmimit të leverdisshëm. Tashmë prej një jave, çmimet e lëndëve të para janë rritur me 54%. Çmimi i misrit ishte 37 lek për kilogram, ka shkuar 58 lek për kilogram. Soja ishte 95 lek për kilogram, ka shkuar 125 lek për kilogram.